tjera, por para së gjithash, tëftoj të mbaj fjallën e rastit, zotri Artan Grubi, kryetar, sot e njohur për ju si kryetari I lëvizjes qytetare Zgjohu, ndërkaq shumë e njohur për mbar historinë e tifozëve shqiptar këtu në Maqedoni, si themelues I grupit Shvercera Çkup. Faleminderit shumë. Të nderuar miq, I nderuar kryetari I komunës Çajr, I nderuar kryetari I klubit, të nderuar shvercera, përfaqësues të mediave, lojtarë dhe lashamir. Ju falenderoj për pjesëmarrjen, si dhe për mundësinë të them disa fjalë me rastin e 20 vjetorit të themelimit të grupit të tifozëve Shvercera Çkup dhe më duhet të them që qëndroj para jush me krenari të madhe në këtë përvjetor të jashtëzakonshëm. Të inspiruar nga vrulli rinor, nga pasioni për sportin, por edhe në kohë të trazirave të mëdha politike, 20 vjet më parë vendosëm të të bohemi rreth një grupimi të rinjsh që shpejt u shëndrua në sinonim të suksesit dhe të pasionit për sportdashësit shqiptar, por edhe promotori proceseve kombëtare për shqiptarët në Maqedoni. Kemi patur momente të shkëlqyera gjatë gjithë këtyre viteve, por edhe momente të vështira që përfshinin represion nga ana e policisë, ACAP, mos marveshje me klubin, dhe të tjerë, por pasioni për klubin dhe sportin ka gatnyer gjithnjë dhe nga çdo peripeci kemi dalur edhe më të fortë. Gjithmonë kam konsideruar që Shvercera Çkup janë shumë më tepër se sa vetëm tifos dhe gjykoj që kemi krijuar një kategori të re të subkulturës. Edhe gjatë themelimit dhe zhvillimit I kam përjetuar si avangard Shvecera, do thotë si avangard e shoqërisë shqiptare në Maqedoni. Një grupim revolucionar që do t'i pri proceseve shoqërore dhe në fakt shtundove. Shvercera dhan kontribut në të gjitha tubimet me karakter kombëtar, dhan kontribut në themelimin e organizatës më të madhe shqiptare në Maqedoni, Zgjohu, në sjelljen e kryetrimit shqiptar, generalit legendar Gjergj Kastrioti Skënderbeu në sheshin e qarshisë, si dhe që shumë e rëndësi inspiruan themelimin e grupeve të ngjashme të tifozve gjithandej në troje shqiptare duke shëndruar në shembull që ndiqet në çdo kryeqendër të shqiptarëve në Ballkan. Sot në Shkupin Dardan është djenje posaçme të festohet për vjetorin 20 në muajin e shenjtë për shqiptarët, në nëntorin e Skënderbeut, në nëntorin e Ismail Qemalit, në nëntorin e Adem Jasharit, në nëntorin e Pavarësisë dhe të Flamurit, të Kongresit të Manastirit dhe të Muzeut të Lirisë. Është akoma më e veçantë ndjenja e përkatësisë në çdo xhak, në çdo sofër, në çdo bisedë, në çdo proces. Ndjenja e të qenurit një me popullin dhe të punosh për popullin. Edhe më e veçantë është ky turbim, sepse Shkupi është bajraktari që I prim proceseve të cilën ndiqen nga Tirana dhe Prishtina dhe kjo na bën shumë krenar për kontributin tonë në të bërit një, sepse jemi një. Dua të falenderoj të gjithë që kanë dhënë kontribut në këto 20 vite, të gjithë që janë këtu dhe nuk ishin mundësi të na bashkangjiten sonte. Të falenderoj edhe antarët e vjetër që shëndrojnë besnik ndaj grupit, por edhe antarët e ri që avancojnë grupin çdo ditë dhe e mbajnë traditën gjallë dhe për këtë ju jemi mirënjohës. Ju uroj shumë për entuziazmin dhe për kushtimin. Falenderoj çdo fëmijë që ka kaluar në përshkallët e stadiumit Çajirit. Falenderoj klubin dhe kryesin. Falemderoj komunën e Çajirit, falemderoj mediat, Ant Production, biznesin shqiptar, teatrin shqiptar, falemderoj të gjithë ata që kanë dhënë përkrahje në zhvillimin e Shvercerave Shkup dhe shëndrimin e tyre në institucion. Prej këtu, dua të dërgoj një mesazh të qartë për gatishmërinë tonë për ta ndihmuar klubin dhe për të bashkëpunuar në të mirën e përbashkët. Të nderuar,
Vetëm një fjali I përsërit është gjatë pregaditjeve tona për ta shënuar këtë 20 vjetor të Shvercerëve Shkup, dhe kjo fjali ishte Shvercerat sot janë institut për mbrojtjen e trashëgimisë tifozërike shqiptare. Është një fjalë që thot, një herë shvercer, gjithmonë shvercer. Andaj, duke e marë parasysh këtë fjali, që gjithmonë mbetemi shvercer, për në fund me leoni të ftoj një shvercer të mëhershëm që ta përshëndet këtë akademi me një fjalë të shkurtër. Leoni të përshëndes kryetaren e shoqatës Zgjo, artanin, drejtorin e klubit, gjithë sportdashit, shvercerat, në veçanti. Falenderoj për mirënjohjen. Dhe pyetjen e parë, me që nuk di gjitha e dini, me Artanin jemi edhe shok klase. Mendova mos është kjo mirënjohje, por që edhe unë kam qenë një kohë, do të them, një shkurt shkarcer. Sepse sepse prej orëve të mësimit, prinz e flushmarku, shpesh e dinim të iknim dhe të përcjellim slogan, mirë po me kohë e pa që si duket me kohë e pa që nuk I plaqet gjitha kriteriumet, nuk jam shumë I zëshëm edhe orientum në drejtime tjera, mirë po ende dhe me thonë e përcjellit dhe gjdo sukses I klubit, gjdo sukses edhe I shvecerave, dhe më thonë, më këzon edhe si kryetar komune, dhe edhe në tardhmen, si që kemi realizu projekte bashkarisht, për, ju falenderoj edhe juve për kontribut të veçon, gjatë si edhe së Skenderbeu të dhe këti, dhe këtu, duke fillu prej qafë thanës, kufinin, ishin pikërisht shvercerat që e thinë, dhe aty u pa që nuk ka kufi ndërmjet shqiptarëve, sepse kryetrimi Skënderbeu kaloi pa I kalu asnjë procedurë në kufin e Shqipërisë Maqedoni, dhe ky është kontribut pikërisht të shvercerat. Sonte kemi feste, tham disa herë, dhe festa pa muzikë nuk shkon. Prandaj sonte, e në kasë për ju, këtu në skenë do të ngjitet një band I madh muzikor, I cili do të performoj tingujt e mirënjohur për ju të animit popullor në stadiumin e Çajirit. A do të këndojmë së bashku?